Shirat e rënë përgjatë ditës së djeshme i kanë kthyer rrugët Japixha dhe Shote Galica në lagjën numër 13 në plazh në të pakalueshme. Të mbushura me ujë në çdo cep është kjo panorama që të ofrojnë këto rrugë. Në to nuk investohet ndërvite, edhe pse premtimet nuk mungojnë në çdo fushat elektorale. Që kur ishtë bërë kjo lagje, këtu s'ka vendor njeri. Vinë premtoj se e rëgjë kanë fushata, do e bëjmë, ja se kanë bërë. Kanë bërë liqen për të bërë not njerëzit, se nuk kanë turp që gënjenë. Janë rreth 200 banorë që çdo ditë duhet me patjetër të përdorin çismet elastikut për të kapërcyer nga një anë në tjetrën, e ndërsa për moshat e treta, ky është mision i pamundur. Këta të fundit tregojnë për mikrofonin ton se qëndrojnë të izoluar në shtëpi për shkak të rrugëve të degraduara e të tejmbushura me ujë. Por nuk kalon dot. Nuk kalon dot. Ne jetojmë atë, jetojmë tutje mbuz rrugës, por unë kam këmbë të ujit tash. Çash? Nuk shkojmë dot ka njëri tjetër për sebeb. Ti e shikon se është, duhet s'ka nevojë kjo për. Nuk mund të kaloj. Vetëm në veshësi kam marrë sot që do shkojmë keni prit. Ka një sebeb, nuk mund të vim. Për 13 vjet që jetojmë neve atje, sa herë që vim këtu, në dimër kjo gjë është. Të lëna në Harres prej më shumë se 13 vitesh, tashmë këto rrugë janë shëndëruar në tmerrin e kujdo që kalon në to. Jo më larg se 1 kilometër nga Via Bregdetare, këto rrugë nuk të përcjellin asnjë ide ku të kuptosh se jetohet në një qytet turistik. E vetmja mënyrë për të kaluar në këto rrugë është vendosja e bloqeve të betonit nga ana e banorëve. E ndërsa investimet përqendrohen me 10 herë në një rrugë të vetme, atë kryesore të quajtur Pavarësia, pjesa tjetër në brëndësi të plazhit është dëshmi që me pamjen që ofron të konsiderohet një zona spak qyteti, por mundësisht rurale dhe pa vëmendje.